Hyen lajmet të dera, tani sa të mbarë. Hyen lajmet që kanë pushtuar mediat botërore lidhur me Shqipërinë. E para është numri i frikshëm i shqiptarëve që po mbyten dhe po kalojnë me gomone për në Angli. Dhe vajza e vogël shqiptare flet shtypi britanik dhe i amerikan, e cila vritet mënyrë makabrë në Shqipëri. Të gjithë djemë të bitë e nënave, që hypin gomoneve për të lerguar në Angli. Ajo, Jonada e vogël, ishte vajzë britanike, ishte një vajzë britanie. Shkuarja në Angli nuk ju shpëton nga e kesha e këti regjimi. Nuk shpëtoni dot duke ikur në Angli nga e keqa e këti regjimi, sepse kur të ktheheni këtu, atëherë ata do të thonë. Kush jemi ne? Shtypi botëror ka thënë gjithashtu se kryeministri i Shqipërisë i ka quajtur protestuesit vampir. Po, ne jemi vampirët që do të fithim nga qafa e Republikës gjakun e pisët që kanë mbjell kë regjim të këdamanët e Shqipërisë. Ne jemi vampirët që do të fisim të këqafa e gjdo pushti në këtë vend frikën e këti populli nga regjimi. Bravo! Apo e përdorim ne vajzën e vogël politikisht? Jo. Ne nuk përdorim politikisht për kjo godinë e krimit, a është produkti politikës apo jo? Kryeministri, a është produkti politikës apo jo? Po të mos i jep të garanci politika, a do të kishin banditët skaf sot? Jo. Po të mos kishin mbroj nga Republika e krimit dhe nga regjimi i krimit, a do të guxonin të vrisnin pafajsinë ata sot? Jo! Ne do të marrim gjakun, mishin, kockat dhe shpirtin e çdo shqiptari që vritet padrejtisht dhe do të trondisim me të ëndrat tuaja. Do t'ju dalim në ëndra si vampir. Do t'ju dalim në ëndra dhe do t'a trondisim gjumin tuaj bashkë me shpirtrat e pafajsis që vriten në këtë vënd. Ta edni, me që ka kërkesa shumë për të shkuar këtë dera, të gjithë këtë dera, dhe të shkojmë, dhe të shkojmë këtë dera, dhe të jemë vazhdojmë.